Shumë çifte të ndryshëm në Shqipëri nuk preferojnë që të kenë si zgjidhje divorci në problemet martësore të tyre. Të shumtat janë rastet ku partnerët kryejnë akte kriminale, siç është vrasja bashkëtuesit apo vetvrasja, por edhe dhuna e vazhdueshme fizike dhe psikologjike, duke detyruar partnerin të qëndrojë me forcë në jetën bashkëshortore. Në qytetin e Elbasanit, duke marrë një periudhë afro 2 vjeçare, jemi ndeshur me mjaft raste të tilla ku partneri me mospranimin e një divorci ka kryer akte ekstreme deri në marrjen e jetës. Raste të tilla kanë shokuar opinionin publik. Të pyetur qytetarët për Egnatia News, ata shprehen se çiftet para se të ndërmarrin hapa të mëdha, duhet ta njohin mirë partnerin e tyre. Mosinformimi dhe arsyet ekonomike janë një ndër shkaqet e divorceve, ndërsa lidhur me partnerët të cilët kalojnë në akte të vrasjes apo vetvrasjes. Qytetarët shprehen se me periudhën që po kalojmë, shumë të rinj kanë rënë prej depresionit, e disa të tjerë janë përdorues të rregullt të lëndëve narkotike, çka i bën të humbin kontrollin. Por këshilla e tyre për çiftet e reja është bashkëtesa. Mendoj se janë të paformuar një, nuk janë përgatitur të ndërtuar një familje. Kjo mendoj se nga dy palët, s'kan eduku veten, pasaj nuk arrinë që të bashkëtojnë edhe ndërtojnë familje. Ashtu si që e fillojnë, ashtu e marrojnë. Jo dashuria sinqert, prandaj. Çfarë mendimi keni për çiftet që kalojnë në vetvrasje apo në vrasje të partnerit? Atu e ka ai këtë rrugë zemra, nuk ka rrinë njeriu gjësa të vrasë veten. Nuk pranohet ai gjë. Ju ka ai këtë rrugë, a mund të përdorin pije, drogë një në tjetër prandaj. Kjo është se nuk e vret njeriu veten kot. Po shri këtë rrugë. Kjo është pak naqësia, një, edhe gjendja ekonomika dhe trafika. Këto e bënë, sidomos të rritë, pratia është ajo që i ndanë qiftet më tepër. Ju si një mosh pak më vjetër dhe me eksperiencë të sevicarin martesën të uaj, cili është mesajji uaj për qiftet e reja? Mesajji im është që qiftet e reja, para se të martohen, duhet të njifën. Ndryshe mos martohen, sepse nuk njifën vit i parë, por shumë nuk i njefë, më falë. Nuk njifën edhe ndanë, nërsa bashkjetesa pa mërësishën me plejhve nuk në pëlqen, po është e mirë. Njëtë dhe pasaj ndarë si ku shatë të rëtin e dhe. Qarku Elbasanit, radhitet ndër qarqet e parë në Shqipëri me rastet të larta, ku partneri me mospranimin e një divorci ka kryer akte ekstreme deri në marrjen e jetës.